Shqipëria ende po paguan për akte terroriste të mek në durës dhe kjo loj do të vazhdoj. Ky ka qënë mesajji që hakerat kanë postuar në faqen e sistemeve të brendshme të policisë së shtetit pas sulmi të tyre të radhës. Ata kanë blokuar të gjithë sistemin e policisë ku kanë paralizuar serverat dhe rjetin e brendshme, ndërkoj që rezikojnë të përvecojnë të tjera të dhëna sensitive. Sulmi kibernetik është pranuar edhe nga Krye Ministri Edi Rama. Në një postim në rritet sociale, kreu i qeveris shprejt se autorët janë hakerat iranian të njëjtët që sulmuan më herët edhe portalin i Albania. Një tjetër sulm kibernetik nga të njëjtët agresor, tani më të ekspozuar dhe dënuar prej vendeve aleate e mike të Shqipëris, është të shënuar mbrëm mbi sistemin tims. Ndërkohë vazhdojmë punojmë për dit pa orar me aleatët për të bërë të papenetrueshme sistemet tona digitale. Sulmi është registruar në orë të vonat të sëpremtes, ku është paralizuar i gjithë sistemi brendshëm i policisë së shtetit, nërsa hakerat kanë publikuar madje edhe videot e kamerave të sigurisë në pikat e ndryshme kufitare. Aktualisht, policia është e paralizuar pasi jas një rjeti brendshëm nuk funksionon, për pasoj edhe shërbimet nga i kjyretarve janë të cunguara. Me njerështë lajmëruar njësia e krimit kibernetik dhe janë fikur serverat e kompjuterat, duket se nga mënyra e sulmit e i është i njëjt me atë të i Albanias, por nuk djetë se të shfarë të dhëna shkana rritur që të marin hakerat. Kjo është sulmi i dytë brenda pak javësh nga hakerat e sponsorizuar nga regjimi i Teheranit.